të falenderoj shumë ata që përpiqen përditë me partinë tonë. Dua të filloj nga ata që janë më të vegjël, nga ata 220 anëtarë të rinj të freshit të Partisë Socialiste, të Forumit Gruas që u bashkuan me ne sot dhe dua t'ju them, keni bërë zgjedhjen e durë. Keni ardhur në familje kampionësh, keni ardhur në shtëpinë më të madhe, keni ardhur në forcën më patriotike dhe në fuqinë që transformon qytetin dhe shtetin tonë. Keni ardhur në një familje që nuk ju braktis kur. Ne nuk kemi qenë gjithmonë pushtet. Ne kemi qenë dhe në opozitë. Po s'kemi ikë nga fusha betejës. Nuk e kemi lënë parlamentin. Nuk i kemi lënë këshillat bashkiak. Kush voton për forca tjera, nuk ka asnjë garanci që s'ikin prapë, që se lejnë lojën për gjysë, që se lejnë punën për gjysë, që nuk e lën mandatin për gjysë, që nuk e lën shërbimin publik për gjysë. Ka vetëm një forcë. Partia Socialiste e Shqipërisë. Se ka tërmet, se ka pandemi, se ka shi, se ka diell, se ka përmbytje, se ka sfida tjera, nuk largohemi kur nga shërbesa publike për njerëzit që duam, për njerëzit që na zgjedhin. Edhe ju shërbej më fort edhe atyre që ndoshta mendojnë ndryshe si ne. Jam sot shumë i njohur, se fillova ditën me njësinë tonë administrative, me Gjergjin tonë të mrekullueshëm që bën një punë fantastike me gjithë skuadrën. Dhe njeriu që më frymëzon shumë njësi është Zina. Zina ka 42 vjet që punon në njësi administrative. 42 vjet që kontribon dhe që shërben. Edhe është muzikë për veshët e mi kur thotë kryetar, vërtet me ty, me Gjergjin, me deputetin, me ulësiun, puna në ashtuar, se ju jeni ambicios, por e bëjmë më me qef, edhe shërbej më me pasion, edhe pse shtuar puna, se shof që puna ka duk, dhe në vënd të merimi me lafe, kemi përvesh mëngët për të ndimuar njerëzit. Zina është frymëzime, si Zina ka gra plot, e ka burra plot, e njerëz që shërbejnë me buzëqeshje, pavarësisht se dhe ata kanë sfida, pavarësisht se dhe ata kanë të moshuar, pavarësisht se dhe ata kanë halle, pavarësisht se dhe ata kanë problematika, nuk janë njerëz prej gome, janë prej mishi. Po fakti që nën logon e Partisë Socialiste i shërbejnë këtij komuniteti me dinjitet dhe nuk i ndajnë njerëzit në socialistë dhe tjerë, në verjor dhe njugor, në qytetar dhe në katunar, po i shërbejnë të gjithve me respekt dhe me përulësi, më bën të ndihem shumë krenar. E më bën të ndihem me zemrën plot, me zemrën plot. U kënaqa shumë sot tek shkolla Aleks Buda. Një shkollë fantastike, një gjimnaz i mrekullueshëm i Tiranës. Jo për faktin. Përshëndetje. Jo për faktin që Laçi dhe Tullat apo bankat edhe drasat. Jo për faktin e infrastrukturës. Se unë besoj që patjetër na duhet infrastruktura. Dhe patjetër gjithë ato kantierët që kemi hapur janë të rëndësishëm. Po kantieri më i rëndësishëm për një qytet, për një shtet, për një komb është këtu, ke mentaliteti, te kultura, te dhjetat, tek ekselentët, tek ata që janë ardhmja aty ku ne shohim, ata që do marrin stafetën nga ne dhe do bëjnë punën akoma më mirë se ne. Çuna dhe gocat e Aleks Budës, jam shumë krenar për ju. Me zi pres, si fansi juaj më i madh që të shkëlqeni dhe testi përpara. Unë nuk jam rritur në qendër. Vërtet sot kam një zyrë në qendër Tiranës, po si çuna dhe gocat e Aleks Budës jam rritur në periferi. Ke shkolla Amalgameno afër deposuit. E di çfarë paragjykimesh ka dikush kur thot janë të periferisë. E di çfarë paragjykimesh kur thot dikush që nuk janë nga qendra, nuk janë nga shkollat elitare. Po ju them një gjë. Nëse një çun nga depo ujit që shiste fiq e që është rrit me halle mund të bëhet kryetar bashkie, çdo çun dhe çdo gocë Aleks Budës, e Laprakës, e Treshit, e Shinave, e Institutit, e Kodër Kamzës, nëse punon fort, nëse mëson fort, nëse ndihmon njerëzit, nëse krijon ekip, mund të bëj dhe të arrij çfarë ndron, çfarë i do zemra dhe çfarë pasionesh ka. Kjo është diferenca me partinë tonë. Ne nuk i pyesim njerëzit i kujt je. Ne nuk i pyesim njerëzit nga vjen. Ne nuk i pyesim njerëzit çfarë lidhje ke. Po nëse ka një nevojë dhe një mundësi për të shërbyer, ne shërbejmë. Kur isha tek shkolla, jo vetëm takova nxënës mrekullueshëm, takova drejtoreshën, valin, edhe gjithë mësuesët e mrekullueshëm, drejtuesen e bordit të prindërve. Edhe kuptova që këtu ka një komunitet që e do arsimin, e do kulturën, i djek shpirti për librin, fokusohet tek notat, krijon komunitet edhe shoqëri. Edhe kjo më bën të ndihem shumë shpresplot.
për Laprakën dhe për të ardhmen që na pret. Edhe dikush më pyeti, o Lali tha, po pse ju sulmojnë te shkollat? Pse janë tur shkollave? Ua them pse, se nuk kanë bërë asnjë shkollë. Dhe çdo ditë që ne bëjmë një shkollë të re, ju djeg, si i thon njerëzit, inat ki socialistët, po hakun mos ja ha, se bën shkollën e rikonstruktuar në Aleks Budën, i hodhën themele dhe po mbaron shkolla Kennedy dhe shkolla Nënë Tereza në Kodër Kamzë. I hodhën themelet, i hodhën kolona dhe po mbaron shkolla Vaçe Zela dhe Kristo Frashëri. I hodhën themelet, i hodhën kolona dhe po mbaron shkolla Andrea Stefani tek Shqiponia te Dogana. Vetëm në këtë komunitet 5 shkolla të reja. Prandaj u djeg, se s'kan bërë një shkollë. Kur i pyet çfarë shkolla është ke bërë, si do bëjnë shkolla ata? Një familje i ka të gjithë fëmijët në Angli. Një familje i ka të gjithë fëmijët në Holland. Normal që nuk duan më atë ditë për shkollat tona. Normal që nuk duan më atë ditë për kalamajtan. Normal që kur bëhet një shkollë e kanë hal në sy se jo vetëm nuk bën një shkollë, po fatin e kanë lidhur me vende tjera, me pasaporta tjera, me shkolla jashtë Shqipërisë. Ne e kemi lidh fatin këtu. E kemi lidh fatin me Laprakën, me Tiranën, me Shqipërinë. Prandaj ata i sulën shkollave. I sulën shkollës time të vjetër, Sami Frashit. Sot po hedhim themelet e Samiut. Fillimisht tani do të çojmë Paskuqan. 30 vjet Monika deputete. Nuk e di që Paskuqani është bashki tjetër. Edhe në Paskuqan do bëjmë shkolla, po shkollat e Tiranës janë Tiranës, të Kamzës, Kamzës, Durrësit, Durrësit, kudo do bëjmë shkolla. Që të luftojmë ignorancën e atyre që deri dje ja kanë parë hajrin Shqipërisë dhe e përdorin si bingo. Njerëz që si voton as gruaja e tyre sepse kanë pasaporta të tjera, fëmijët i kanë vende të tjera. Prandaj u djeg kur bëjmë shkolla. Po si është ajo shpreha? Zoti ta shtofti natën. I natë hynë që të bëjmë më shumë shkolla. Jo që duken keq ata, po që dalin mirë fëmijët tanë. Kjo është diferenca mes nesh dhe atyre. Kjo e shkollave ka të reguar dhe një gjë të madhe. Nuk e di a keni parë, përditë varen ke Sami Frashëri, ke kangjellat, edhe Monika dhe ata të Lulit, varen aty mbi shkollë. Edhe e mallkojnë atë shkollë non-stop. Njëherë thanë do të çojnë Paskuqan, njëherë thanë kanë dalë pronari, jo pse po e bëjnë me lekë të tyre, po e bëjnë me lekë të Bashkimit Evropian. Janë 100 shkolla për të bërë. Gjysma do i bëjnë ata, gjysma do i bëjmë ne, ca do i bëj Katari, ca do i bëjnë Emiratet. Rëndësi ka që nuk do ngelet shkollë pa u bërë në Tiranë dhe në Shqipëri, sa të jetë Edirama kryeministër, sa të ketë miqtë donator që do mbështesin Shqipërinë dhe sa të kemi takat që dhe me fuqitë tona të bëjmë një pjesë të madhe të këtyre punëve. Një gjë të bukur ka kjo puna e shkollave. Se po shikoj që dhe Luli dhe Monika i rrin çdo ditë mbrapa shkollave, jo vetëm se s'kan bëu asnjë shkollë, po tregon çfarë ambicie kanë. Ambicia e tyre nuk është më u bë kryeministër. Ambicia e tyre më u bë co brigadier bashkie, më u bë inspektor komunale, më u bë supervizor punësh. Për kryeministër vetëm një po kandidon, quhet Edi Rama dhe është kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë. Vetëm ai po del si kryeministër, e po flet si kryeministër, e po punon si kryeministër, më i miri i gjithë korave në Shqipëri. Ata të tjerët ju kanë ngel ora ke bashkia. Ju kanë ngel ora ke bashkia, jo si metaforë, se realisht ju ngeli ora kur Mona dhe Luli drejtonin Bashkinë e Tiranës. Ata që nuk rregullojnë dot sahatin, ata që ju ngeci ora 4 vjet, nuk kapin dot kohën e fëmijëve tan, e komuniteteve tona, e trinjve tan, edhe shpresave dhe ëndrave tona. Kjo është diferenca. Ndaj, për sa kohë që gjërat janë të qarta, e për sa kohë që vetëm Edi Rama po kandidon për kryeministër, ne të gjithë do mbështesim, do japim një dorë, do japim një krah, do japim një mbështetje maksimale Edi Ramës për mandatin e tij të tretë. Luli dhe Monos ka vend bashkia për supervizor punimesh. Do ju gjejmë një punë, me që ambicia e tyre është akoma ke bashkia, ke punët e komunales. Do t'i marim si Robert Çumçakizi, si inspektor komunale, të vinë vërdall në përkantiere, për sa kohë që na e bën qartë që fiksimi i tyre është të punojnë në bashki dhe të supervizojnë punimet, kurse qëllimi i Edi Ramës dhe i Partisë Socialiste është që të transformoj Shqipërinë nga cepim cep, nga cepim cep. Unë jam mësuar në fakt. Unë jam mësuar në fakt. Edhe me këtë gjuhën e shpifjeve, thashë themeve i gjoj përditë. Për këtë fushën këtu. Than do bëhen kulla. Than do bëhen pallate. Kush e tha? Ai që ishte firmos për gatitjet për kullën dhe pallatet. Kanë të gjitha firmën e Lulzim Bashës, ishte ngati i planet.
e shpronsuam, si që kërkoj komuniteti, ja rikthyem komunitetit Laprakës. I dëgjova dhe kur folëm për kineman, që sot ka emrin e madh Max Velo, atëherë e kishin pushtuar, pushtuar me çiban, legalizuar lloj-lloj zaptimi aty brenda. E çliruam kineman Max Velo, ka drejt ulësiu, e vetëm ja njësi me kinema dhe me fushë sportive publike të bashkisë. Ndaj ata janë siklet që s'kanë çaj thonë njerëzve. Ndaj janë siklet se nuk kanë çfarë mesazhi, nuk kanë mbajtur një premtim. E kishin bastion, e shfrytzuan, është bastioni ynë, janë të djathtë, nuk thënë kurrë. Ja ku jemi sot, jemi numri 1, forca politike, Partia Socialiste Shqipërisë në Laprak, në Kodër Kamës, në të gjithë territorin tonë. Ndaj, motra dhe vlezër, këto 6 muaj çfarë nuk do të dëgjojmë? Çfarë lloj-lloj shpifjesh, lloj-lloj balte, lloj-lloj çuditërash? Si është ajo shpreha, qend lefin, karvani shkon për para. Ne do vazhdojmë për para me Edi Ramën dhe me Partinë Socialiste kudo. E keni parë që pasi janë sul shkollave, ju sulen shpive, rrin tër ditën në tek 5 maj, ku kanë fillu themelet e pallateve të reja, rrin tër ditën dhe mundohen t'i njëktojnë frik për qarje, dyshim, shpifje, të friksojnë njerëzit në kombinat. Pse? E dini pse? Se tek sa ne japim për dit nga një shpi, për dit fillojmë një punë të re, për dit fillojmë një fshat të ri, për dit fillojmë një pallat të ri, dy familjet më të pasurat Shqipërisë, familje Monës dhe familje Lulit, dy familjet më pasanike të Shqipërisë, nuk strehuan një njeri, nuk dhanë një palë qelsa, kanë bërë para pa fund, kanë shtuar vilat pa fund, s'ka nevoj, mos t'ja japin një socialisti, qoftë një antarit të partisë tyre, kur ishim fark takuam kryetarin e Partisë Demokratike, edhe tha do bëhe me ju, do bëhe me ju se më bëtë shpinë, do bëhet me ju se u interesuat kur atërmeti, partisë time nuk i ranë ment, a jam gjalla kam vdek. Erdhët kur u hodhën themelet, erdhën kur vazhdoj puna, erdhët kur më dha qelsin. Ndaj, kushdo sot që është bashkuar me Partinë Socialiste, edhe nga parti tjera, sepse besojnë tek puna dhe besojnë që bastionet nuk janë bastione politike, po janë bastionet njerëzve që punojnë, ne ju themi mirë se erdhët në familjen tonë, mirë se erdhët në shpinë tonë, mirë se erdhët në skuadrën tonë, edhe në ekipin tonë. Gjatë ditës sot, ishim shpinë e familjes Marku, një çift nga Shkodra edhe nga Tropoja, ku pam shpinë e tyre tre. Edhe ato pytje mbën, po ju po jep një shpi për ditë, si ka mundësi që ata ankohen për shpit. I thash, normal, Lul Basha u bë me 4 vila nga tërmeti. Hapi dhe panik, ke palati vetë, ndërkohë që palatin e ka për bukuri. Kështu që ne duhet me folë me demokratët, duhet me folë me gjitha ta të PD-së, dhe duhet me folë troç me ta, me thënë, a ju ndimoj familja më e pasur e Shqipërisë, ditë në fatkesis? A u dukën këtu me ndima? A ju dhanë një dorë, a ndërtuan një shpi? Nëse përgjigja është jo, atëre duhet ju thoni, e janë në familjen tonë. Aty ku ju shërbejmë të gjithë me dignitet, aty ku i respektojmë të gjithë, aty ku të gjithëve me përulësi ju japim atë që ju takon dhe bëjmë me shumë dashuri dhe pasion këtë punë. Miqtë e mi, është shumë e rëndësishme të kuptojmë pak se në çfarë situatë jemi. Do futemi në një fushat zgjedhore ku do vazhdoj helmi, do varen aty ke Sami Frashëri, do varen në kombinat, do varen aty ke 5 maj. Është shumë e rëndësishme që ne të fokusohemi. Të fokusohemi ke puna. Puna flet më mirë se të gjitha. Dhe unë besoj shumë fort. Qeni mund t'i lefi njeriut, po njeriu nuk mund t'i lefi qenit, se dukemi ne keq pastaj. Njeriu duhet të punojë. Dhe pastaj, siç flet ky shesh, siç flet ky terren sportiv, siç flet ajo kinema, siç flasin ato shkolla, ato rrugë, do flasi puna në fund. Puna do flasi në fund. Gjatë ditës sot, përveç familjes Marku edhe shumë tjerëve që po marrin shtëpitë tyre të reja, isha në një kompleks të jashtëzakonshëm. Aty ku ka qenë praktikeri, është një nga kompanitë më të mëdha fasone. Punonin me evën aty 860 zonja. 860 zonja nga një komunitet, në disa prej komuniteteve informale ku shumë prej tyre nuk dalin nga shtëpia. Jo vetëm marrin një rrogë dinjitoze, po janë kthyer në një qendër e cila i aftëson, i nxjerr nga shtëpia, i emancipon, ju jep një rreth shoqëror. Ne bëjmë politik për çuna dhe goca si Loritani dhe si Eva.
që punëson njerëz që i bën gjërat me dashuri, që nuk janë qaraman, edhe që nuk thonë do më bësh drejtor, por që thonë jo, do krijoj vetë një biznes, vetëm mos më pengo, nëse ke mundësi më ndihmo që të punësoj akoma më shumë njerëz. Këta janë njerëzit që bëjnë diferencë. Takova një çunë të vogël sot, e kishte emrin Lorik, si Lorik Cana. Edhe ai donte të bëj futbollist, si Lorik Cana. E donte të bëj dhe qytetar i mirë, si Lorik Cana. Ai banon në rrugën Jusuf Gërvalla. Një rrugë që pseudonimin e ka rruga e Zezë. Rruga e Zezë sepse si ishte vendor kur. Rruga e Zezë se gjithë ujrat e Zezë kalonin aty. Rruga e Zezë se ishte vetëm burim aksidentesh dhe fatkeqësish. Rruga e Zezë se përpara se Partia Socialiste të bënte gjithë investimin tek lumi vetëm përmbytej me ujrat e zinë të lumit. Sot filloi puna që dhe Loriku të shkoi në një rrugë me asfalt, me trotuar, në një rrugë që nuk duhet quhet më rruga e Zezë, por rruga e bardhë. Rruga që sjell zhvillim, që sjell urbanizim, që sjell higjien, që sjell pastërti. E di që ka shumë e shumë rrugë të tjera për të bërë, ju jap fjalën e burrit, do t'i bëjmë të gjitha. Se kush bën 9 rrugë mund të bëjë 10. Kush bën 99 shtëpi mund të bëjë 100. Kush bën 999 ndërhyrje mund të bëjë 1000. Po kush flet e ngjecora nuk bën dot asgjë. Kjo është diferenca. Kjo është diferenca. Miqtë e mi, takimi i fundit para se të vije këtu ishte me veteranët. Ishte me ata që çdo vit takimi bëhet më i vogël se biologjia bën veten, vitet bëjnë tyrën, e gjithmonë bën më pak. E vetmja gjë që më kërkuan është që Partia Socialiste, nipat dhe mbesat mos ta harrojnë sakrificën e tyre. Mos i harrojmë rrënjët tona në antifashizëm. Mos i harrojmë rrënjët tona në një forcë patriotike. Mos i harrojmë rrënjët tona në një forcë kombëtare. Dhe ju thash partia jon kur nuk e ka shit Shqipërinë, si ata që shitën detin. Partia jon kur nuk ka thënë një fjalë të ndyrë, si ata që i quanin UÇK-n terrorist. Partia jon kur nuk e ka braktisur Shqipërinë, edhe kur ka qenë opozit, edhe kur është vrarë me plumba në mish bulevard, dhe jo vetëm aq, po tregojmë respekt maksimal edhe për ata që shajnë mbrapa krave. Është vetëm çështje kohe, i sharit shan. Ai i lodhuri mundohet të pengoj. Ai që s'di të bëj asnjë punë mundohet të vësh tërkëmsha. Ndaj është vetëm çështje kohe, derisa çdo njeri, burr dhe grua të kuptoj që ka vetëm një forcë, po kandidon vetëm një njeri. Quhet Edi Rama dhe forca është Partia Socialiste e Shqipërisë.